Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit dhe do të jemi në një familje në Babru. Ata janë një çift i ri, është një familje re, janë bërë prindër të dy djemve, Binjak, njëri prej të cilëve vuan nga epilepsia, por edhe probleme të tjera të shëndetit dhe nuk kanë patur mundësi të diagnostikojnë pikërisht sepse janë në kushte ekstreme të varfërisë. Për të kthyer vëmendjen edhe të autoriteteve, ne kemi vendosur në këtë pjesë të fundit të japim një hapësirë. Ju lënë në shoqërinë e këtij materiali, ndërsa bashkë përshëndetemi këtu. Varfëria dhe sëmundja e djalit 5 vjeçar kanë lënë plak të rënda në familjen Metasa. Prej disa vitesh ata jetojnë në rrethinat e Babrus me qira, në një shtëpi ku lehtësisht vihet reskamja dhe varfëria e tejskajshme, ku muret janë të mbushura me myk e lagështi. Sikur të mos mjaftonin këto për këtë çift të ri, kalvari i vuajtjeve u shtua pas lindjes së djemve Binjak, ku më i vogli, vetëm 3 muajsh, nisi të shfaq problemet e para shëndetësore dhe pas kontrolleve u diagnostifikua me epilepsi. Me rritjen e tij gjendja shëndetësore u përkeqësua dhe pamundësia ekonomike për të mbuluar mjekimet e djalit u bë emergjente. Mjerimi i shtohet mungesa e ushqimit, me familjen që është në mëshirë të fatit duke mos marrë asnjë ndihmë nga instancat shtetërore. Është shumë e vështirë, po ne që ne kemi fëmijë të vogël. Në gjithë ndonjë kohë kur të njëra që është e smur, është shumë problem me dorën e tij. Çfarë problematike ka djali? Është epilepsi. Ka këtë lloj smundje me epilepsi që nuk ecën, nuk lëviz, as koma dorës, as që të qëndroj, as koka nuk e lëviz, kështu që të mbaj pjesën e ekuilibrit. Ose koma dorës nuk lëviz fare. Do të rrit gjatë të kohës dhe të rrit shtrirë. Si i keni mjekuar djalin? Ka qenë e vështirë për ju? Ka qenë shumë e vështirë. Se dhe erë kemi një skemi për të të lekëve. Ka qenë shumë e vështirë. Ku e ndiqni? Në spital. Po si shkoni nga këtu deri në spital? Në këmbë, se djali nuk e pranon pjesën e autobuseve, acarohet. E kam provuar sa ta fus në autobus, është acaruar komplet edhe i ka ikur fryma komplet edhe është ngrirë. Edhe që atë ditë nuk e kam futur më. Është një rrugë, një orë gjysmë rrugë që këtu në spital. Ishte në këmbë. Nuk keni mundësi që ndonjë nga spitali të vendosin ndonjë transport për personat? Është pamundur. Është shumë e pamundur. Vetë të bëjë gjithë. Si të smuret, si mos të smuret, do ta ishin në këmbë. Është pa mundu të ecët në pjesë transporte. Ja, për shumë, do hysh në taksi të ja i do lekë. Ne e lekë së kemë ku t'i gjemë, ne i miro kemi. Nuk kemi. Me qëfar të ardhur është mbaheni, me qëfar të ardhur është jetoni? Vetëm me këtë djalë të pjesë në e kembe, në kemi lekë të tjetër. Sa merë nga kembe i djalit? 350. 350.000 të vjetër. Po. Jo, vetëm këto, pjesë në radha. Ja, kemi në shumë shpenzime. Që në shpisë, do të kadrë mu e drikta që në vjen shumë lartësi e madhe. Sa ju vjen? Në fund të këna përgojë 150 drita. Po? E do ujtë i gati ke 20.000 lekëshin, po ne si të jenë harqim e shumë. Ja, shumë. Ja do pagone pjesa pantesë, këtë dy herë në javë do ilaqet e veta, se ka 3 ilaqet. Kushtojnë? Kushtojnë, se pësë është më ilaqet është ka, që është 5.000 lekë. Po bashorti, me qëfar meret? E është pa punë, së këtë, nuk është në punë. A kërkua punë, është më shumë për është me copa. Nuk ka një punë të stabë, që të ke një pjesë punë të stabë. Po për Darion, qëfar? Darja është mirë, nuk ka këto probleme, a është mirë në kopës tonë që është mirë këtë pjesa kopështet. Qëfar bënë me shumë e vlajnë? Luan. Qëfar për qënë të luash? Po me vlajnë? Ju nuk besoj që jeni në punë, kujdesin e vetëm për djalin? Jo, se më kanë thënë që nga që djalin dë gjatë i kohës një mbrata, është e pa mundë dhe të shkosh në punë. Kam interesuar, në për pjesën e djalin që me ecuar, po për pjesën e gojës, dhe doktorisë më ka thënë që për të po. Është e duhet me pa tjetër, pjesën nga i që nuk e i nuk fletë. Dhe do me pa tjetër, edhe i duhet nga gjatë i kohës dhe të të mbrata. Edhe kur jam shkuar të ndërsojnë me atje, aje du të parkin që ku të qëndroj. Edhe është e pa mundë që të qëndroj. Në këtë vojt nuk më kam në shpresa që do jeton, të se ka qenë gjithë kohës me tuba. Kje pjesë e fërët gojës, në që vënd ka pas pjesë tubash.
Në kushtosha që rrisha mbi kokë, më bëshin njerëz të nuk ka shpëtim. E thosha unë jam nën, e di që ka shpëtim. Kur ishte momenti që kuptuat që djali kishte këtë lloj smundje? Kur ka qenë 6 muajshe që vendosi kjo proces do të prindë që vendos këmbën e fëmis në kështu. Edhe që se shumë të këmë vendosë të mamë. Atëherë që më dyre të stali. Si ishte momenti kur e mësuat që djali kishte kjo lloj smundje? Atëherë në tha, mas një muaj, ca në tha që bom gjithë analizat dhe gjitha që ka këtë qëtë së mundi. Rruga nga këtu, rrë në spital, ju zgjasti një orë gjusë po, më sa tha. Po. Keni menduar që të mirë një shpi ndo një vënd afër zonës e spitaleve në Tereza, që edhe djali të mundet që të shkojt një kohet si duhet? E kuptoj, po është pa mundë, të janë shumë shtrejt, nuk e përbalojmë do të, nësë përbalojmë këte që është 250, përbalojmë do të ato të tjere që e ke 300, 400, nuk e përbalojmë do të. O, keni aplikuar të bashkia, për ndim, për banes qëraje, ose për ndonjë banes sociale? Po. Kërë një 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 nga ta? Kam të jam apërqishtë që e... Po jo, nuk të jam apërqishtë të mjerë. Për gjithje më huë, se me të thamë. Arsia pëse ju është refuzua? Se dirë, se ne kemë të nga përshpeki. Sa du në shkurë, du më bërë në mëngjes, që të këtë këkohë, pësë se bërë në jave kam terapinë në spital, në ka të mund të bëjë dhe koma më tepër terapinë. Por nuk keni pas mundësi që da bënë më shumë? Jo, në kanë të gjurua për pjesë private, po seancën private të 25.000 lekë, se kena mundësinë. Në të bërë gjithë tre e pojene tre, nuk mund të bërë shto, se nga që se anë dhe shumë e madhe. Si është dita juaj, si e nisë një ditën të uaj? Zë në më gjesë në në tete, që djelin të kopsi, të nga që për të terapia. Një më e gjusë rrugë që është nga të karas edhe nga që ka makinë, në shumë e makinë, sa një nuk i duru në të kupisë fare. Që në shumë e të lartë, a nuk i duru një të invishë direkt. Edhe atërot ke pjesë e kokët të ky, po të diçka që është zhurmat, acarohet në kakrytat të porta ke pjesa kokës. Pra ka shtërësi, po. Në me madhe është pjesa e këmbëve. Po, ke pjesa e këmbëve. Po mos të bësh pjesën e terapisë, po mos të bësh pjesën e terapisë, atë të dhimi shumë pjesën e këmbëve. Në terapi bëm nga koka dhe ke pjesa qafët. Kush ju ka ndihmuar? Duke qenë se jeni në vështirësi ekonomike, ka pasur ndonjë person që ju ka ndihmuar? Vetëm Internet e përqartë në ndimojnë për një gjohë, për një ushim. A i sa ka mundësi dhe ato. Cila është ndihma që ju do një të keni në lidhje me situatën e djalit, ndihma shëndetësore, qëfar kërkoni? Dua që të ketë terapi më tepër, të kesh të vazhdojnës më tepër për pjesën e djalit, që të ketë hecërit nesër për pas nesër. Tore të ju kanë thënë që duhet bëni më shumë seansa, ndërkohë ju nësë keni mundësi që ti bëni. Më shumë seansa. Dhe në rrasë morti, vetëm për pisa të busët, aji nuk e duro, në atësarohet shumë. Vendose një mjetë. Po, si ku një mjetë, partën që të shkoshën dhe të dhvishën. Se neve edhe gjithë vapës, unë shkoj të ke pisa spitalit. Aja, se doktoresha më ka thënë që vapa nuk i bënë mirë për problemin që ka. Ka pasur përmisim pasi keni bërë terapinë? Po, ka pasur përmisim, më përpara nuk ka pas lëvizur fare. Fare? Fare. Pas këmbët apo? Jo, fare. Rrinde thjesht e shtrirë? Rrinde shtrirë. Që cila është dëshira më e madhe që ju keni? E të minë e djallit. Djallit? Që të përmisohet? Të përmisohet. Edhe që të hitë. Ase që të më në tua edhe për djenë në vogaj. Nuk të mësot, do në ditë. Zë tonë atë, djenë të hitësinë.